تزيزر إبارفريس نيريم في سنيك بجيثا فيك فارفريا متابر سفلوك بار ذا بلجري هذا مشوم مصير سسافت أثك جتش بطوش فارفريس يا بلين تيدش Aty ku është o të sirën, o të tehti me i thellë, nëse të flakë është thikë nga maja shkëmbi. Se çdo njeri që vuan në mpersë skamjës, gjithë mund të thotë. Asgjë nuk mund të bëj, për shkak se gjuhet i. Ashtë njëhet.